Duhej që të kishin fituar, kanë qenë këto fjalët e para të Gjermanit Brigel me njërë pas përfundimit të ndeshjes Shqipëri-Irland. Skuadra ka luajtur më mirë se në Shkodër, tha trajneri përfaqësuesi ton, por për fat të keq, goli mungoi dhe njëkohësisht edhe fitoria. Gjithsesi, barazimi 0-0 jep mundësinë skuadrës tonë të lërë pas në vendin e katërt irlandezët, të cilët do të jenë kundërshtarët tanë të ardhshëm në Dublin. E transmetuar ekskluzivisht nga televizioni Klan, ndeshja është përcjellë me shumë emocion nga tifozët, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Kosovë e shtetet të ndryshme të Europës. Gjatë 90 minutave, djemtë e kombëtarëve shqiptare të drejtuar nga Gjermani Brigel ju ofruan shumë herë portës kundërshtare, por fatkeqësisht nuk mundën të realizonin qëllimin e tyre, golin që do të ngrinte peshë të gjithë tifozët që mbushën si rrallë ndonjëherë stadiumin Qemal Stafa. Kundërshtarët irlandezë rrezikuan më pak portën e Strakoshës, duke arritur kështu objektivin për të cilin kishin ardhur në Tiranë, të largoheshin me një pikë. Një rezultat i favorshëm mund të quhet edhe barazimi pa gola ndërmjet Gjeorgjisë dhe Zvicrës.